Situata mjedisore në qytetin e Vlorës është alarmante. Mjafton të hedhësh një sy mungesave të shumta në qytet, madje edhe dëmtimit të vazhdueshëm të pyjeve, hapësirave publike, ajrit e detit. Vetëm pak ditë më parë, krahas mbetjeve inerte, pylli sodës u uzurpua edhe nga mbeturinat e magazinave të peshkut e Gjetsk. Madje e njëjta situatë edhe nëse i referohemi kaosit në ndërtimet e nisura së fundmi nga Bashkia e Vlorës, e cila na sugjeron të thithim smogun e ngritur enkas prej saj për 100 vjetor. E mëtej, ndotja e detit me kanalet e ujrave të zeza që vijojnë të derdhen në të, djegja e mbeturinave çdo mbrëmje në qytet, e për të mbërritur te fenomeni i cili ne ka shqetësuar të gjithëve 4 ditët e fundit, djegjen e gomave dhe materialeve plastike, ndotja e shkaktuar nga këto rrezikon seriozisht shëndetin publik. Kreu i ARM-s në fjalën e tij për mediat ka cituar se sot më shumë se kurdoherë ka nevojë jo vetëm për ndërgjegjësim institucional, por edhe qytetar, nevojë që qytetarët të ndërgjegjësohen dhe të denoncojnë ata të cilët në mënyrë të paprecedent dëmtojnë sistematikisht shëndetin tonë dhe mjedisin e përbashkët. 100 vjetori i pavarësisë po afron dhe reagimi nga Bashkia e Vlorë për lecurinë e punimeve në rrugët e qytetit vazhdon të jetë një kaos i vërtet mjedisor, i cili na prek të gjithëve. Kësaj i shtohet dhe djegja e mbeturinave urbane, duke u pasuar me djegjen e gomave dhe materialeve të tjera plastike të rrezikshme për shëndetin publik. Ju bëj thirrje gjithë institucioneve përgjegjëse të marrim së bashku masat e duhura për të zgjidhur në kohë këtë katastrofë mjedisore që na përket të gjithëve. Një rol të rëndësishëm për zgjidhjen e këtij problemit ka dhe shoqëria civile, e cila duke denoncuar personat që abuzojnë me djegjen e gomave, materialet plastike, hedhjen e mbeturinave të lokaleve, të anijeve në pyllin e sodës dhe më gjerë në gjithë qytetin, duke denoncuar papërgjegjshmërinë e personave që për interesa të ngushta shkaktojnë ndjetje mjedisore pranë qendrave të banuara. Sot më shumë se kurrë, ndonjëherë kërkohet bashkëpunimi i qytetarëve për të arritur atë që është më e mira e përbashkët për mbrojtjen e mjedisit dhe shëndetit publik. Qytetarët duhet domosdoshmërisht të jenë pale një procesi për ndaljen dhe penalizimin e të gjithë personave të cilët në mënyrë të paprecedent dhe për interesa të ngushta personale dëmtojnë shëndetin e gjithë secilit prej nesh.